Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Syrivision. Kanë mbetur vetëm edhe 2 ditë në përfundim të 2015-s, derisa 2016-a nga kushdo pritet të jetë vit më i begatshëm, më i suksesshëm dhe më shumë shëndet në jetët e tyre. Për të rikapituruar ngjarjet që kanë ndodhur në komunën e Gjakovës si institucion, po dhe për banorët e komunës e Gjakovës, ne do të zhvillojmë bisedën e fund vitit me kryetaren e komunës e Gjakovës, zonjën Mimoza Kusari Lila. Kryetare, faleminderit që jeni sot me ne. Faleminderit për ftesën dhe kënaqësi të jem prapë në valë të misionit tuaj. Fillimisht, si shkoi vrapimi së djelës? 35 km? Po, 35.5 km, shkoj shumë mirë, në fakt ma mirë se që e kom pritë edhe unë personalisht. Unë ushtroj që një kohë tash, në njërë ndërta ma intenzive këta 2-3 mujtë e fundit, por gjithësësi që ka qenë sfit, për shkak se asë njerë në jetë nuk e kam bërë këtë gjatësi vrapimi, më zgjati që kam vrapu është 28.6, afërsisht 29 km, dhe nuk e dija si do të apërvaloj, por mendoj që me një frym dhe energji pozitive të ekipit, me një ushtrim, them, konsistent, e kaluam pa probleme. Mbit gjitha më e bukra është që gjithë antarët që jemi nisur dhe kemi arritur në pej, do të thotë gjithë grupi, si dhe mesazhi për cilin vrapuam është një mesazh i cili është i domosdoshëm, si në aspektin e rritjes së sigurisë në trafik, si në aspektin e ndërhyrjes dhe zgjerimit të rrugës së magjistrales Gjakov-Pej. Prandaj unë shpresoj e besoj që të ketë mbetur në mendjet e atyre që janë për të marrë vendime, por gjithsesi edhe të inkurajoj të tjerët që kanë dyshime mbi a do të gjejnë kohë, a mund të kenë kohë të ushtrojnë dhe t'ja kushtojnë pak vetit, ta kuptojnë se gjithmonë ka mundësi gjeturit kohës kur ka një vullnet dhe natyrisht dhe një dëshirë për ta kryer një aktivitet fizik. Megjithatë po mendoj se moti ishte sfidë e ditës diel. Ka qenë një mot ai që natyrisht që i përcjell stinën e dimrit ose e përcjell këto ditë mujit, por që mjegulla ka qenë më e dendur, natyrisht kemi pasur edhe lagështin ajër, ajo pak e ka vështirësu, kemi ndi në fakt ngricat në ftyrë dhe në durë, ka qenë pak më sfiduese, edhe pse unë kur vrapoj në mëngjes më pak kam ftoft në durë, dje kam, në fakt ditën e diel, kam pas pak më shumë ftoft dhe besoj që po me një angazhim pak më të madh e te kalu me dhatë sfidë. Po, gjithsesi që ka pas efektin e vetë edhe vështirësimi i kushteve klimatike të tregojnë qëllimin dhe këmbgulësin tonë që ta kryjë me sukses. Kur jemi të kjo temë, viti 2015 ka qenë një viti disa aksioneve humanitare. Kam parasysh këtu vrapome FSK-n, dhurimi vullnetari Gjakut, pastaj ka pasur pastrimi qytetit dhe shumë të tjera. Çka po synoni me këto iniciativa humane, qytetare? Angazhimi në iniciativa vullnetare dhe vendisuse duhet të jetë obligimi i secili qytetari, jo vetëm të komunës Gjakovës, por gjithë Kosovës dhe natyrisht gjitha vendeve. Në vendet e zhvilluara kjo është një praktikë e cila kryhet qoftë në periudhë të caktuara të vitit, në periudhë festa, në periudhë të ditëve ndërkombëtare, të mjedisit, të klimës, apo ditëve tjera ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar, të drejtës apo lirisë njeriut e të tjera. Tek ne gjithmonë ka qenë e ndjenja, ndoshta edhe për shkak shkollës së zhvillimit që shqyrohet se çfarë mund të bëjë institucioni për njeriun e më pak se çfarë njeriu mund të bëjë për institucionin, duke i marrë parasysh edhe nevojat edhe domosdoshmëritë që i ka jeta secili qytetar në komunën e Gjakovës, prapë mendoj që ka hapësirë dhe energji për t'u angazhuar më tepër në aksione vullnetare. Dhe është një moment shumë i mirë fund viti, kur e bëjmë rekapitulimin e gjitha aktiviteteve me të cilat jemi marrë gjatë vitit, të kuptojmë edhe një herë që gjithmonë mund të jemi më fat se dikush tjetër, që është në situatë më të vështirë, që është në kushte më të rënda, por gjithashtu edhe që mund të japim më tepër për natyrën, për mjedisin, se zakonisht shiqojmë se krejt çfarë ndodh ose çfarë mund të ndodh që na bën të lumtur është brenda mureve të shtëpisë sonë apo brenda oborrit të shtëpisë. Fjallën e kam, du të bisedojmë pakës për sfidat e 2015-ës. Institucioni që ju drejtoni gjithësisht drejtorët e dikasterëve të ndryshme, vazhdimisht janë munduar të dalin nga situata relativisht e rëndë financiare. Qëka e ka karakterizuar 2015-ën në aspekt të sfidave? Në aspekt sfidave, mund të themi se ka qenë sfida kryesore balancimi i bugjetit dhe maksimizimi i mjeteve cilat i kemi pasur në dispozicion në dobit projekteve të përgjithshme për komunën e Gjakovës. Interesant se sfidat kanë qenë shumë të mëdha, por njëkohësisht edhe disa prej sukseseve kanë qenë suksese që ne disa prej tyre nuk i kemi parashikuar se mund të vinë të tilla. Siç e përmenda, në një aspekt niveli i sfidave është shumë i madh për shkak
probleme financiare apo borxheve që janë ekzekutuar edhe këtë vit, por derisa në anën tjetër fokusimi edhe koncentrimi i donatorëve me projekte për komunën Gjakovës ka qenë shumë i madh. Dhe kjo ka qenë një përparësi dhe një sukses që konsideroj se secili duhet ta di, në veçanti për projektet madhore kapitale, të cilat kemi arritur në nënshkrym në vitin 2015. Në anën tjetër, këtë vit është drejt një aktivizim më i madh të gjitha drejtorive në komunikim me qytetarët dhe sfigimin e situatës. Përderisa në vitin 2014 kemi qenë, domethënë në vitin kur jemi njoftu, do thotë qeverisja me qytetarët e komunës Gjakovës dhe qytetarët e komunës Gjakovës me qeverisjen, pritjet kanë qenë shumë të mëdha. Këtë vit domethënë ka qenë ai viti i një farë forme i stabilizimit këtij raporti, i mirëkuptimit qytetarëve për situatën, i kuptimit mirëfillt edhe gjendjes brenda komunës, por edhe i vënjes tekstit të prioriteteve të cilat kanë bënë me projektet ekzistenciale. Në këtë rast më duhet të them që një prej sukseseve kryesore për vitin 2015 unë e konsideroj fillimin e implementimit projektit furnizimit me ujë pijes, gjë që do ta sjellë komunën e Gjakovës me furnizim gati 98% të furnizimit të plot qasin ujë pijes, fal donacionit të qeverisë zvicrane, në vlerën prej 1.3 milion eurove, dhe bashkëpunimit shumë të mirë që e kemi pas edhe me ambasadën e Zvicrës, por edhe me organizatën për zhvillim ndërkombëtar Zvicrës, apo për bashkëpunim ndërkombëtar. Gjithashtu, fokusi në projekte tjera të cilat do t'jenë afatgjate dhe sa t'janë të domosdoshme si standarde për mjedisin dhe për infrastrukturën e mirëfillt për integrim bashkim evropian, trajtimi i ujinave të zeza, do thot impianti i ujinave të zeza vlerën prej 13.6 milion eurove, njëkohësisht grant nga qeveria zvicrane dhe gjermane, si dhe së fundmi që ka ardhur si qershi ambitorte vendimi i Komisionit Evropian në fund të muajit tetor që komuna Gjakovës tjetë përfituese grantit për ngrëtorën e rritë qytetit bazuar në biomasa apo në mbetit pyjore. Edhe kjo në vetvete si projekt është i pari llojit të tillë për Ballkan, që do të thotë se Gjakova do të jetë përfituese dhe implementuese një projekti që askund në Ballkan nuk ka ndodhur, do të thotë të ketë kogjenerimin në prodhimin e energjisë elektrike prej 1.5 megawatt, por gjithashtu edhe ngrohjen dhe rritjen e rjetit të ngrohjes për qytetin e Gjakovës. Shtesë mund të listoj edhe projekte tjera, ne kemi qenë përfituese dhe projekteve qeverisë Kosovës, me bashkëfinancim, Ministrisë Pushtetit Lokal në veçanti, në qendër të qytetit stazave të ecjes dhe biciklizmit, gjithashtu rreth rrotullimi tek stacioni autobusëve, cili ka qenë financim i qeverisë zvicrane përmes projektit Demosit, Helvetasit, cilët jemi përfitues, dhe disa projekte tjera, por po them edhe një herë që komunikimi, koordinimi dhe listimi mirëfillt i prioriteteve ka qenë një karakteristik ndoshta e krejt vitit 2015. Më e bukur e krejt kësaj është që në vitin 2016 ne do të arrijmë përfundimisht balancimin e buxhetit, çfarë nuk e kemi gjetur të tillë, por që viti 2016 do të jetë viti rikuperimit të plot financiar të komunës së Gjakovës. Kredia që do të merret besoj nuk do të ndikojë në buxhetin e komunës. Ne jemi duke bisedu me Bankën Evropiane për Ndërtim e Zhvillim, janë duke ushtjellu planet për unazën e brendshme dhe të jashtme, në kuptohet në vlerën në 18 milion euro, por e cila natyrisht do të përcaktohet në pasqyrat financiare për disa vite me radhë, është kredia afatgjate. Dihet se projektet e mëdha dhe zhvillimore kapitale nuk mund të kryen me investime të menjëhershme. Ne nuk kemi qenë shumë e fat si komunë në tërë periudhën e pas luftës të jemi përfitues të projekteve të mëdha të qeverisë. Mirë është një augur i mirë që qeveritë huaja së pari i kanë besuar komunës Gjakovës me projekte madhore këtë vit, ato të Bashkimit Evropian dhe jashtë, por që edhe në këto tjera, domethënë vazhdimsi, tregohet se po vendosen temelet e disa projekteve të cilat do të jenë projekte me përfitim për qytetarët e komunës me dekadat që vijnë. Do të thotë nuk flasim për një mandat, nuk flasim për një strukturë politike, flasim për dekada të tëra të funksionimit dhe të zbatimit apo përfitimit nga këto projekte të qytetarëve të komunës Gjakovës. Kryetare, duke i përcjellur në vazhdimsi aktivitetet e komunës së Gjakovës, kam konstatuar se sektori i bujqësisë, i kulturës, infrastruktura, pastaj kultura dhe sidomos edhe arsimi kanë qenë disa sektor që me të vërtet kanë bërë bum ose kanë punuar me të vërtet shumë dhe kanë arritur rezultate. Se dia pajtoheni me këtë fakt? Po, kemi pasur një fokus shumë të madh, në veçanti ka qenë rasti, siç e përmendi, i kulturës dhe sportit, i vënjes theksit të disa aktivitete të cilat kanë qenë karakteristike edhe për Gjakovën. Gjakova ka qenë bashkëorganizatore e ngjarjeve ndërkombëtare, siç janë ato në handball, pastaj play-offit të basketbollit dhe aktiviteteve tjera siç është ping-pongu që kthehen në Gjakovë pas shumë viteve, ndoshta më shumë se dy dekada.
Gjithashtu kemi pas organizim të koncerteve dhe aktiviteteve tjera kulturore, të cilat gjithashtu janë kthyer dhe kanë vënë një frym të re komunës Gjakovës. Kemi rikthimin e galerisë së arteve dhe hapin ekspozitave tashmë në galerinë e arteve në Pallatin e Kulturës, rregullimin dhe funksionalizimin e foajes së Pallatit të Kulturës, do të thotë me krejt funksionet të cilat i ka, konferencët të investitorve, do më thonë një aktivitet me cila kanë nxit një interesim në vazhdimësi tash edhe kompanive vendore dhe të kuaja. Gjithashtu në sektorin e bujqisë është vazhdu me skemen e subvencioneve, do me thonë kemi një standard i cili asnjëherë nuk është aplikuar më parë, që tjetë një shpërndarje subvencioneve në gjitha rajonet e komunës Gjakovës proporcionalisht, do me thonë mos kemi investime parciale apo që mund të karakterizohen qoftë si politike apo rajonale, por në secilin një rast kur ka pas subvencione ka shku me ndarje proporcionale në 4 rajonet e komunës Gjakovës dhe në qytetin e Gjakovës nëse ka pas aktivitet agrar apo aktivitet bujqësor. Njëkohësisht mund të themi me infrastrukturë, si vjet kemi pas mundësi të bëjmë më tepër, do me thonë të regon edhe lista e investimeve, gjithashtu edhe projekteve. Ne edhe në konferencën e fund vitit kemi prezentu në një farë forme, vetëm sa për ilustrim, kemi prezentu disa për investimeve dhe rritjet që kanë qenë raport me një vit para prak. Për shembull, në rrugë të asfaltuara në vitin 2014 kemi arritur 9 km rrugë të asfaltojmë, 2015 në është rritur shifra në 90 km, apo 20% rritje, në rrugë me kubza nga 2 km, rrugë me kubza kemi arritur që në 2015 të kemi 4 km, apo 100% rritje, njëkosisht trotuare në vitin 2014 kanë qenë 2 km, në vitin 2015 4.16, apo pak më tepër se 100% rritje, rjet kanalizimit gjithashtu ka pasur rritje nga 3.3 km që është shtru në vitin 2014, në vitin 2015 është 3.87 km, apo 17% rritje. Gjithashtu kam pas sanim të urave, 3 ura kemi sanu gjatë vitit 2015, furnizim ujtë pijes, dhe thotë përveç projekti Zvistran, kemi pasur projekte me iniciativë të komunes, bashkëpunim me kompani rajonale të Radonjicit, për shrata Skivjan ose Kyjt në Voselë e Epër me Bitesh dhe Rezin, vlera totale e projektit cila ka arrit 81.838 euro, rehabilitim të rjetit ujtësielësit në atë prapë në bashkëfinancim me kompani rajonale Radonjici në përfshatin Gërqin në vlerë 155.000 euro, pastaj fillimi ndërtimit të rjetit për 5 fshatrat e Dushkoje si pjesë e projektit të përbashkët me qeverinë zvicërane, dhe i njëti projekt dhe të vazhdon, ka fillu ndërtimi i rjetit ujtësielësit, gjithsesht rikthimi projektit për fshatrat e Rekës e Keqe dhe Lugit e Ragojës, që të dyja këto projekte te për me rëndësi dhe pas një ngjesi 7 vjeqare kemi arritur të rikthejmë. Njëkosisht, do më thënë, dhe në bujqësi ka pasur investime të vazhdushme, vlera totale në subvencione me bashkëfinancim është 161.000 euro, edhepse në konsiderohet që bujqësia ka hapsin shumë ma shumë dhe potenciale absorbimi të granteve, është ekziston edhe një skeme granteve dihet edhe nivelin qeveritar, por që duhet më tepër inkurajim për fermerët tonë që të aplikojnë edhe në skeme në nivelin qeveritar që të ketë një të vrehet dallimi në investime në sektorin e bujqësisë. Njëjtë në sektorin e arsimit, përveç faktit se kemi pas implementim të vazhdueshëm të udhëzimeve të reja administrative, të krijimit të klasëve parashkollore, do të thotë për të gjitha paralelet në shkollave fillore, ka pas edhe investime të drejtpërdrejta kapitale, afërsisht 200.000 euro janë investuar në rehabilitim në rregullim të shkollave, ndërsa përmes donatorëve veç mas janë investuar 72.000 euro, çka tregon që për ne synimi është që krahas me përmirësimet në kurikul, në përgjedhje të stafit, në rregullim të standardit të arsimit, të punojmë edhe në rregullim të mjedisit dhe ambienteve të arsimit. Po kështu dhe sektori administratës ka pas disa projekte që kanë bërbum në gjithë Kosovën. Projekte se atë janë zbatuar në kuadrë territorisë administratës, janë projekte se atë kanë qenë me të vërtet senzacion edhe në kuptimin e përdorimit teknologjisë informative, inkluzivitetit apo përfshirjes qytetarëve në vendimarrje. Komuna Gjakovës e ka pas vizionin që prej ditëve të para qeverisjes time që të ketë komunën digitale si koncept zhvillimor, i cili i ofron gjithë qytetarëve të komunës, po marë parasysh vendodhjen, qofshin edhe ata në diaspor, edhe qasjen informatat mirëfillta, por gjithashtu edhe qasjen në shërbimet të komunës. Pra ndaj gjatë kësaj periude, ne jemi vlerësu se 100% është përmbush objektivi apo premtimi për një administrat mirëfill dhe efikase, dhe kjo ka qenë gjithmonë sipas vlerësimit të pavarur të organizatës joqeveritare GAP. Ne kemi qenë komuna e parë e cila kemi përgatitur dhe kemi lancu portalin e Gjakovës. Ai si portal kryen funksionin jo vetëm
për shërbimet e komunës, po për gjithë komunën e Gjakovës dhe vëndëtarit e ndryshme, qofshin ato në sektorin qeveritar, jo qeveritar, të biznesit, apo informatave tjera, të institucioneve që janë të nivelit qendror, por të cilat veprojnë Gjakovë, si që është për shembull policia, prokuroria, gjyqësori, institucione tjera, të cilat kanë zyra apo funksion në komunën e Gjakovës. Përfshihen këtu edhe bibliotekat, pallati kulturës dhe institucionet të cilat janë si institucionet që veprojnë kuadrët komunës, por kanë një itinerar apo program të vetin. Kryetare, me gjithë këto angazhime që keni, me gjithë këto përgjegjësi qytetare, sa po ja del të jesh afër familjes, e kam fjalën konkretisht të afër fëmijëve, dim se çdo nën, çdo sekond të ditës mendon për ta, sa po ja del të jesh afër tyre, në mos jo fizikisht paktën, në një formë tjetër? Mundohem që periudhën që ne kaloj në shtëpi dhe me ta tjetë periudhë më shumë kualitative se sa kuantitative, edhe pse është gjithmonë sfiduese. Kryetare komunës nuk jemi një orar saktum. Se cili kryetari komunës e din që kryetare komunës jeni 24 orë. Qoftë edhe nëse jeti kumë pushimi ashtë vendit, prap do të thiresh për probleme apo do të përcjellin angazhimet se atë kanë bëjnë në nivelin lokal. Ndërsta në aspektin e vendimarjes është një prej pozitave cilat më shumë t'i bën përgjithësi të natyrave të ndryshme. Do të thotë në ministri, si përvojën time si ministre, ki një dikaster. Në komunë, çdo gjë që ndodh me komunën e Gjakovës mbetet ose reflekton në përgjithësitë që ati mbaj. Është sfiduese, nga njëherë fëmijët edhe ankohen. Djali madh është moshën e cili tashmë është më observus dhe vren edhe gjanat që atë janë në regull apo se janë në regull në Gjakovë dhe është shumë agjil t'i raportoj prapa nëse vren diçka që nuk funksionan. Djali vogël e shpreh në mënyrën shumë më të sinqertë në atë kuptimin e drejt për drejt, ku kërkon mamin të jetë në shtëpi, ose që a ka mundësi sot më shpesh punë, pun, të jesh me ne. Por që natyrisht është një sakrificë, për secilin grua që punon, largimi ose të qenurit larg fëmijëve e ka koston apo çmimin e vet. Në këtë rast, e imja është që t'ju them se mami është larg fëmijëve ose është larg tyre, për të mundu që disa fëmijë tjerë, ose një numër më i madh i fëmijëve ta kenë më mirë. Nga njëherë kjo funksionon, nga njëherë nuk funksionon të ata. Më e rënda në krejt këtë punë janë aktivitetet që ati kanë ata, do me thonë aktivitetet qofshin në kuadrë të shkollës, kopshtit, apo ndë një datë që ata kërkojnë ta kemë prindin e unë nuk mund t'jem për shkak të angazhimit në zyre, dhe kjo është ajo pjesa që është më e rënda ndështë ta për mua sinon. Me gjithat jam me fatë që Arbeni Bashkëshorti ka një raport shumë të ofert me ta, Jural më zavendëson në këto aktivitete dhe shpesh herë edhe është ai avokati im para tyre për të tregu që pse mami nuk është aty ose pse ka diçka tjetër angazhim për diri sa ai është me ta duke e kalu kohën. Me gjitha të po kështu e kemi vrejtur se në gjdo sekund të ditës në qofë se të lejmrojemi ty jenë gjarja ose e ke kuptuar se gjdo situatë në komunën e Gjakovës jenë njoftuar për gjdo aktivitet, gjdo paregullësi, si po e del që ti dish gjitha? Kërkon naturisht interesim edhe për kushtim. Nuk është e lejtë se po thamë shpesher problemet janë të natyrave të ndryshme, por kam edhe njerëz kompetent rreth vitit këto mund ta them me përgjithësi, domethënë që e kanë kuptuar që për të qenë i mirë në shërbim qytetarëve ndonjëherë edhe nëse nuk mund të bësh zgjidhje, duhet ta dish natyrën e problemit dhe t'ju tregosh qytetarëve se cila është zgjidhja. Thash edhe më herët ju rol problemet nuk e kanë zgjidhjen komun, janë qoftë ato që lidhen me nivelin qendror ose me ndonjë agjencë tjetër ose me sektorin e drejtësisë, domethënë me gjykatat, me veçanti kontestet civile. Por në momentin kur e kuptojmë problemin ose e dim, kam informatën, e kam fokusin e plot në këto probleme. Njëjtë më ka ndodhë edhe me mediume tjera, do me thonë kur kanë thirë ose kanë vazhdimësi janë interesu për probleme, edhe zyra informimit që ndronë agjile do të që ti përcjell gjitha mediat me problemet që lidhen me komunën e Gjakovës. Me gjitha përqen tërsisht funksionale sistemi në komuni vendimarjes, duhet jetë tërë sistemi vendimarjes nivel vendi. Dhe jo rral, kur ka për shemë ngecje në projekte ose në procese në ndonjë prej ministrive ose në ndonjë prej shtyllave tjera që shriston, është shumë sfiduese se duhet për kundrit faktit që ne jemi të pafuqishëm të ndihmojmë, të ju spjegojmë qytetarve dhe të kërkojmë mirë kuptim, do më dhe në qofë për një ministri ose për ndonjë sektor tjetër. Unë këtë punë e kry me shumë pasion dhe shumë dëshirë dhe mendoj që kjo është edhe ajo ndoshta qelësi i një farforme tem, i angazhimit tërqenjes time për këtë punë dhe i suksesit në disa raste. Ka qenë me peshë të veçantë vlerësimi, prapë e përmend gapin,
ku Komuna Gjakovës është vlerësuar si komuna e para në realizimin e premtimeve para zgjedhore, me 40% në dy vitet e para. Përkundër gjithë vështirësive që i kemi pas në nivelin e aspektit financiar dhe të menaxhimit të mahershëm. Ajo që ne na bën është që të punojmë ndoshta 2-3 herë më tepër se një komunë më stabile ose që ka pas zhvillim, për shkak se ata i kanë një bazë zhvillimi. Komuna e Gjakovës në vazhdimsi ose me vite nuk ka pas një fokus të strukturum ose gjithë përfshirë zhvillimi. Edhe kjo ka shkaktu që në një farforme mos të jetë një nivel i zhvillimit, po të ketë një sektor ndoshta pak më tepër zhvillim, një sektor të mos ketë zhvillim fare. Në veçanti ka vujt ekonomia, zhvillimi industrial, edhe këto janë ato sfida të cilat mund kanë bërë që me çdo kusht dhe në çdo formë gjej mënyra për të rikthy ose për të riaktualizu zhvillimin ekonomik për komunën tonë. Ndërkohë ka pasur dhe kritika për këtë qeverisje, po ka pasur dhe lavdata dhe sigurisht për sukseset jeni uruar. Ne kemi takuar çdo ditë me qytetarë dhe ata e kanë vërtetuar ndryshimet. Po, gjithmonë ka vend për kritika ose për komente. Edhe nganjëherë jo të gjithë i kuptojnë kompleksitetin e vendimarrjes. Edhe nuk mund ta fajsosh askënd që kërkon një jetë më të mirë. Kosova sot ose Gjakova është 16 vite pas luftës, duke hyrë në vitin e 17 dhe ende ballafaqohemi me disa probleme bazike. Tash, unë jam shumë e vendishme që qeverisja lokale është niveli i parë i qeverisjes me cilin takohet qytetari. Dhe domosdo do të jenë gjitha të adresume tek ne në një mënyrë ose tjetër. Unë e vlerësoj gjithashtu edhe në veçanti tash debatin e fundvitit që e patëm javën e kaluar, që qytetarët përkundrit faktit që kanë treguar për problemet gjithashtu kanë njohur edhe të arriturat. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, se krijohet një raport kredibil midis qeverisjes dhe qytetarit të komunës së Gjakovës. Në atë rast ata e tregojnë se cilat janë problemet, por nuk e bëjnë këtë për arsye se duan të shprehin mlefin ose diçka tjetër, por e bëjnë këtë për të treguar që e vlerësojnë punën deri tashmë, por të tregojnë që ende ke hapësin për të punu edhe ende ka rrugë për të ecë. Dhe ne këtë e marrim në mënyrën më pozitive të mundshme. Unë nuk kam qenë asnjëherë, domethënë, një formë ose tjetër them ta marr me inat ose të mendoj për hakmarrjen në një farë forme, them kushtimisht, të atyre që më kanë kritikuar të kundërtën, secili kritik e kam marrë për bazë, ndoshta e kam marrë edhe si sfidë që duhet t'i bindë të kundërtën, do të thotë që do t'i tejkalojmë dhe do të arrijmë sukses më të madh. Jam pjesë e punës, konsideroj që është një demokraci e shëndosh, kur ekziston edhe lavdata, edhe kritika, po natyrisht edhe rekomandimi për si mund të bëhen më mirë. Mande jo gjitha gjanat i shojmë ne, unë shumë jam në teren, do me thonë, në vazhdimësi jam në vizit, qoftë në për familje, qoftë në për lagje, në për fshatna, do dhe lagje të qytetit fshatna të komunës Gjakovës, edhe bisedoj me njerëz në mënyrën më të thjeshtë mundshme, do me thonë si një prej tyre, aty e vren tamam sa ke arrit ndikosh në jetën e secilit, çfarë kërkojnë ose presin prej teje dhe çka është që mund ta adresosh për t'ju bëjë jetën më të mirë. Dëshira është shumë e madhe se sa që janë mundësitë, por që kemi mundësi të shohim se çfarë prioriteti duhet të fokusohemi. Ne jetën e kemi përdorë edhe me donatorët. Domethënë asnjëherë nuk kam lënë që në raport me projektet apo strategjinë zhvillimore të lë dikush tjetër të mallëheq vizionin. Vizionin e kemi treguar ne dhe i kemi thirrë ata të vinë të bëhen pjesë e vizionit ton. Dhe sot jam e lumtur që dy vite pas qeverisjes, donatorët cilët kanë ardhur ose cilët janë bërë pjesë e projekteve strategjike zhvillimore të komunës Gjakovës, kanë shku konform ose në përputhje ashtu siç duhet të jetë me vizionin ton. Dhe jo ne ta humbim veten në atë se çfarë ne na sillin donator, por ne t'i tregojmë donatorëve se çfarë ne na duhet dhe ata t'i plotësojnë ato se për arsye se ne jemi me qytetarët e komunës dhe ne e vrejmë se çfarë janë domosdoshmëritë apo kërkesat imediate të qytetarëve të komunës Gjakovës. Ndërkohë çka po planifikoni për 2016-ën, ju si kryetare po edhe komuna si institucion i përgjithshëm i komunës? Po, është një vit sfidues, them është më tepër sfidues në nivelin makro ose në nivelin e Kosovës sesa në nivelin e komunës. Në nivelin e komunës fillojnë implementimi i projekteve për cilat kemi punu dhe i kemi realizu të tri projektet madhore, pritet fillojnë vitin 2016, parashohim rritje të fondit të skemës së granteve, do me thonë vetëm tashme e kemi një marveshje me një organizatë gjermane që do të kontribuojnë edhe me 80.000 euro shtesë në skemën e granteve, 90.000 janë të ndara, do të do të kemi ende mjete për sektorin privat, ne kemi nda 31 grante për 31 biznese dhe trioje që gjatë këti viti, do të vazhdojmë me skemë gjësishme asistent drejt për drejt financiare për bizneset, e parashos si vit të nëzitjes dhe zhvillimit të ekonomisë së vogël dhe mikrobiznesit, por në bitë gjitha, unë shpresoj që Komunës Gjakovës të realizohet më në fund,
kërkesa për zonën industriale apo zonën ekonomike. Për arsye se tash nuk ka më arsye, parlamenti ka votu bordin e agjencionit privatizimit, është një kontrat e komunës Gjakovës e cila duhet votohet, e të më thonë të konfirmohet, se është votu në, ose është miratu kërkesa komunës Gjakovës, dhe përfundimisht Gjakova ta mbyll një të kaluar shumë të rand, të periudhës para luftës dhe pas luftës, dhe t'i kthehet zhvillimit normal, ekonomik dhe industrial. Ky vit, nëse arrim këtë vit, në më thënë 2016, ky do t'a shënoj vitin e kthesës për komunën tonë në aspektin ekonomik. Kryetare, në emër të shikuesve të televizionit Syrivision, ju falenderojmë për intervistën dhe ju dëshirojmë që 2016 të jetë një vit sa më i suksesshëm për ju si kryetare, po dhe për komunën në përgjithësi. Ju faleminderit shumë Lili, unë edhe njëherë du të shfrytëzoj rastin që përmes televizionit tuaj t'i uroj gjithë qytetarët e komunës së Gjakovës dhe gjithë ata që e ndjekin televizionin tuaj, një vit të mbar, të suksesshëm me shumë harmoni dhe shëndet dhe gëzime në familjet e secilit që na përcjell. Faleminderit. Shikues të nderuar, kjo ishte intervista e fundit për 2015 me kryetaren e komunës së Gjakovës zonjën Mimoza Kusari Lila. Miropafshim në 2016, suksese dhe mbarësi në jetë.